Tha, dua takoj me ty, edhe pse në ditën tjetër e kishim lanë të dali me familje. Dola me të, edhe po më thot nuk po mujt tash mu feju. Përshëndetje, unë jam një vajzë 26 vjeçare. Kam diplomuar që 2 vite. Para 3 vite, unë i njëftova një djalë. Ish më i madh se unë, pak, në moshën 6 vite, po gjithsesi më pëlqente shumë. Ai nuk jetonte në Kosovë, po gjithçka ishte në rregull. Nuk kishim kur probleme që mos me fol na herë na dy. Sa kemi qenë lidhje 2 vjet. Ka qenë pak person i ngarkuar me punë edhe me shkollë, po gjithsesi e kuptoi në momentin që unë insistoja që ne të njoftonim familjet e në fillim e pranoi me shumë dëshirë, se ishte normale që unë doja të fejohem. Mas 3 viteve madh person, edhe me familje çat dit, që më rritin Kosovë. Kemi dalë ku rastisht kemi takuar prindë e ti, me një qendër tregtare. Ishim kanë tupi kafe, edhe po shkojmë, po ulemi, po pim kafe. Ishte hera parë që i takoja ata. Isha prap stres të madhë, gjithsesi kaloi ajo, edhe shkova në shtëpi. Edhe ai gjithashtu, edhe ditën tjetër, foli shumë çuditshëm. Edhe unë e pyta se çka ke, çka ka ndodhur me ty, nuk u përgjigj. Tha, dua takoj me ty, edhe pse në ditën tjetër e kishim lanë të dali me familje. Dola me të, edhe po më thot nuk po mujt tash mu feju. Kur e kam pyt pse, ka thënë nuk e di asun. Gjithsesi, unë nuk mundsha me kuptu se qysh vjen për këtë arsye, edhe në fund mira pishman. Ajnë sa e lojmë herën tjetër dalmi sigurisht që unë nuk pranova. Pas disa dite kemi fol edhe më tha unë nuk mujt besu ty ma. U habit. Edhe i thash a mos është dikimi prindve tu, se mu dok që unë nuk i pëlqeva hiq. Kur nuk e pranoj ke këta, po si është e mundur mi besu dikujt 3 vite. E tash del edhe më thot nuk mund të besoj, kjo kishte qenë arsyeja e ti. E më tha, unë kam vendos me përfundu për momentin këtë lidhje. Po ndihem shumë e dëshprume, që pse kap si njerëz, edhe pse po mundona çdo ditë me harru këtë ngjarje. Me harru atë person edhe pse nuk kishte në gjendje me kallëzu arsyet e vërteta.